Të rikthyer në studio, por me libra në duar, dhe ku ka më bukur se kur rikthesh me libra në duar. Aq më tepër me botime që premtojnë shumë sonat në Auschwitz. Nga Luiz Valente, është ky libër i cili prezantojmë dhe Vasili Katafën, botuesen e ombrës. Mirëmëngjes. Kënaqësi që na jemi me këtë botim që vërtet që kur lexuam pak edhe si thua shpërmbledhjen e gjithë dramës që është aty brenda, u intriguam shumë, pra një foshnjë lindur nga zemrat e Auschwitzit, një sonatë e kompozuar nga një oficer i ri gjerman, e të tjera dy histori që kryqëzohen dhe që plotësojnë njëra tjetrën, ka shumë mister aty brenda dhe natyrisht tregohet dhe historia nëpërmjet historive njerëzore. Shumë faleminderit, Vasilika, që na jep mundësinë të mësojmë më shumë për këtë libër. Auschwitz-i, kam përshtypjen, ka prodhuar shumë drama, ka prodhuar shumë histori të trishta, vetëm trishta se nuk po themi që historitë kanë patur fund bukur. Po kjo histori, si lindi dhe si zhvillohet në Auschwitz? Në fakt, ky është një libër i shkruar nga një braziliane, që është dhe gazetare shumë e mirë. Luiz Valente ka shkruar një histori i cila e merë dramën e Auschwitzit duke qënë se është një histori e dëgjuar dhe prekur nga Luiz Valente, sepse personajë i saj në Auschwitz, një grua, cila jetoj 103 vjetë në Rio de Janeiro, i tregoj që atje kishte lindur një vajzë, por sigurisht një shkrimtare duhet të ketë thrillerin e saj, dhe libri Sonat në Auschwitz e ka marë indicien nga kjo histori personale, dhe pastaj libri ndërtohet në dy plane historike, në një vajzë e re, e cila donë të zbulojë se kush është babai e saj, dhe kjo ndodhë në Portugali, në vitet e fundi, do me thënë në 2017, ajo donë të mësojë se kush ka qënë gjyshi i saj, dhe gjyshi i saj ka qënë një oficer gjerman, i cili pa dëshirën e vetë kishtë shkuar në Auschwitz, dhe atje ndodhë diçka. Atje një grua e bre lindë një fëmi, dhe aji mundohet të shpëtoj dhe shpëton një vajzë në Auschwitz, dhe pikrisht në atë ditë ai shkruan një sonat, sepse në shpirt ai ishte artist. Po, përpara se ta zhbirojmë pak më shumë ngjarjen. Ç'është kjo shkrimtare, Luiz Valente? Ndalojmë pak më shumë te kjo. Si e solli këtë libër, këtë botim? Dhe pse është një shkrimtare e rëndësishme? Në fakt Luiz Valente është një shkrimtare bashkore braziliane, por duke qënë se është gazetare dhe është shumë e pasionuar pas historisë. Luiz Valente e donë historinë, në fakt të duash historinë, mendoj, të duash njerëzimin, të duash të vërtetat e ti. Edhe sa është shkruet për histori të jetuara apo periudat ndryshme historike, njerëzit duhet kuptojnë që duhet jenë të interesuar për të lezuar më shumë, dhe Luiz Valente e bën këtë edhe në përmjet emisioneve të sajtë drejt për drejta. Ajo është e fokusuar edhe televizive, bën emisione të rëndësishme televizive, por ajo është e fokusuar edhe ndaj historisë të ebrejve dhe holokaustit. Pra të më thënë, ka fokus të shkrimeve të saj, të emisioneve të saj, njohjen e kësa historie të dhimshme. Dhe më thënë, të japësh një portret të dhimshëm të atyre viteve dhe sot, do të thot të ambash gjallë historinë, do të thot që brezat të njohin historinë njerëzore, është një detyrë, sidomos një detyrë edhe një gazetareje, edhe një shkrimtareje, e cila vërtet ka pasur sukses dhe me këtë libër. Një sonat madhështore për njerëzimin është e ka shkruar. E ka thënë Luiz Valente. Vërtet është një sonat, sepse libri ka në subjektin e tij një gjerman i cili kompozon, ai në thelb ishte edhe një artist, jo domosdoshmërisht të gjithë gjermanët, të cilët shkonin gjithë ata oficerë të detyruar të ishin atje, ishin me një shpirt makabër. Ka dhe histori njerëzore, është lista e Schindlerit që ne kemi darë prapë me teleshikusin tuaj. Me gjithë për Auschwitzin e pamë dhe pamje, dhe gjithmonë flitet, janë shkruar shumë libra, janë bërë shumë filma. Ti si mendonë, ka akoma për të reguar për këtë plag të njerëzimit? Unë them që ka akoma për të reguar, edhe mendoj që është detyra e shkrimtarve dhe kryuzve që për herë të arsili në vëmëndje këtë histori. Kjo histori nëse do të mbahet gjallë, do të them, në përmjet rëfimeve, në përmjet romaneve, në përmjet filmave të ndryshme, dhe po të shosh edhe sot në bot, ka ekranizime të rëndësishme të luftës dytë botërore, më thënë, ende mbahet e gjallë, do të thotë që
njerëzimit të mos bëj të njëjtat faje, të mos kemi të njëjtën përndjekje. Është nga historitë, mendoj, përndjekja e hebrejve, është një nga historitë më të dhimbshme të njerëzimit, të, jo vetëm në të luftës botërore, por them të njerëzimit të përgjithësi, që ka ndodhur me një kom, me një popull, kudo ku ai ka jetuar. Por ne duhet jemi fatlum, sepse si popull ym në artën e madhe që ka, është ndërtuar në, për luftën e dytë botërore, jemi nga ta popull që nuk jemi të shënuar me atë ngjyrën e zezë ku kemi përndjekur dhe kemi vrarë brenj. Kështu që në përkujtim të ditës së brenjve në datën 27, ne jemi atë nga ta popull që duhet të i themi vetes që jemi me vlera të jashtëzakonshme njerëzore. Besoj që dhe ky libër në thelbin e vet është një libër i cili jo vetëm përkujton, por tregon duke e qenë se është ndërtuar në dy rafshe historike, do me thënë edhe në ditët e sotme, mbesa e këti personazhi Frederikut, një Gjerman i cili në thelb ishte një artist dhe jo një persekutor në Auschwitz, don të tregoj të vërteta edhe sot për gjyshin e saj, sepse duhet të kuptojmë. Kjo vajza që e lindi, do më thënë Maria, që lindi një vajzë në Auschwitz në vitin 1924, nuk e mësoj do të kur fatin po, e vajzës. Kjo ishte e vërteta, por libri, po? Do më thënë, ajo thotë unë takova këtë grua në Rio de Janeiro, po? Më tregoj të vërteta dhe saj, por libri është një thriller historik, e merë këtë si personaj dhe e ndërton si pas mënyrës vetë, në fund fundit ajo është shkrimtare dhe libri do të ndërtoj. Dikush që do të mësoj pak më shumë nga historia, merë informacione për mes të botime? Sigurisht, merë informacione se ç'ndodhte me brend, se ç'ndodhi me grumbullimet e tyre ku kuptuan që të gjithë ato grumbullime të monedhave të tyre, të pasurive të tyre ku shkonin, kujt i besuan ndonjëherë, ndodh të mësosh se ç'ndodhi brenda kampit edhe zhvillimet që ndodhin në vendet po rreth, në Poloni, në Çekoslovakinë sa kohë, në Ungari, domethënë është një libër, por unë doja të theksoja edhe diçka tjetër. Ky është një libër që mëson të vërtetat dhe se ç'ndodh me familjet e atyre ushtarakëve që kanë marrë pjesë atje. Se ç'ndodh në emocionet negative që ndodhin. Gjithmonë kemi treguar Auschwitzin nëpërmjet fakteve të viktimave. Atë shikojmë edhe ata që kanë qenë ekzekutorë. Dhe ata kanë një histori njerëzore, e cila i vret gjithë jetën dhe jetojnë me këto pengje. Edhe sot në këtë epokë, mbesa e tij jeton me pengun se ç'kishte bërë. Jo, pa dalloj dhe ty jashtë. Unë përgjithsisht drini përfshihem dhe i dua historinë e veçantë. Po, Primo Levi ka shkruar diçka, e shoh në faqen e ndërfaqjes së parë. Dhe i kemi dhënë një hapësirë të përkthyer nga Don Qeza, sepse shkrimtarja e ka marrë këtë Primo Levi, është një hebre, dhe shkrimtarja për ta e ka përzgjedhur ajo, sigurisht, edhe e ka vënë në kryet librit. Është përkthyer nga libri është përkthyer nga portugalishtja, nga origjinali, edhe falenderojmë këtë rast Ermira Danaj, dhe Ermira përzgjodhi dhe përkthyesin e Don Cezari, sepse ju duk më i përshtatshëm për ta sjellë. Domethënë, është një bashkëpunim shumë i bukur. Jo, thjesht kurioz, më është pas dy. Një libër shumë interesant, një libër që me siguri është nga ato libra që ikën me një frym, sepse edhe pse ka shumë faqe, por që gjithsesi besoj të përfshin gati 300, më shumë se 300 faqe, gati 400 faqe. Është kjo një letërsi bashkohore? Kjo është letërsi bashkohore dhe është një tendencë e shumë e rëndësishme e momentit që të shkruhen thrillera historike. Mendoj që jo vetëm në letërsitë e Brazilit apo të Europës, por sidomos letërsia amerikane, ndonjëherë temat e rëndësishme i merr nga lufta e dytë botërore. Është një trend i cili aplikohet dhe ka sukses. Kjo është një vërtet dhe pastaj është një libër që pritet bëhet dhe film, po na tregoj. Po, është një libër i cili shkrimtarja, duke qenë se është dhe gazetari televizive, siç e tham, ka do të shkruaj skenarin dhe do të jetë një koprodukcion europian, sepse libri ka
përfshin disa shtete, Gjermania, është Portugalia, po Portugalia edhe me disa të fshetat saj, të viteve 1970, sepse babai Amelias ju tregon historin, është po i persekutuar në regjimin e portugez, sepse ai e donte komunizmin, më thënë duke dashur të jetë kundër vërtet një rrymë, siç ka qenë Jati, siç ka qenë i përfshirë Jati, një gjerman në kohën e Auschwitzit, ai donte të jetë një komunist për, domethënë, pra shumë fate njerëzi që ndërthurën dhe personazhe njerëzore. Kjo është arsye. Do të thotë se një film i bukur, pra. Një libër me shumë personazhe, mos apo kuptoj, me shumë personazhe, po. Një libër që duhet lexuar. Vet libri është i ndërtuar në dy rafshë, pra tregon edhe vajzën mbesën në vitet ku jemi, në vitet 2015-2018, edhe tregon edhe pjesën e luftës së dytë botërore. Por gjithsesi nuk ngatërohem, Drini, është aq i bukur dhe të përfshin sa ti të don pjesën tjetër për të qenë shkojnë fatet e personazheve. Mirë, ne vërtet falenderojmë që na prezantove me këtë libër shumë interesant, pra Sonat në Auschwitz. E gjeni tani më, kështu që një libër që nuk duhet humbur sepse tregon për historinë, por natyrisht e parë ndryshe, ndoshta vjen një libër i veçantë me histori njerëzish nga të dyja krahut, ndoshta për të kuptuar dhe më mirë historinë. Falënderimi vjen nga ana ime, që faleminderit Vasilika. Na bëni pjesë të kënaqësi gjithmonë për gjestin e mirë, ne jemi gjithmonë të hapur që na solle na tregove pak më shumë se historie, dhe ta bëjmë pak si ata filmat, mos ta tregojmë, gjithë. Jo, sepse duam të lëmë kuriozitet, se le shikuesit tuaj dhe lexuesit tonë. Shumë kënaqësi. Faleminderit.